Për të gjithë ata që duan të bëjnë realisht shkencë, unë dallim nga mënyri, nuk jam legend që them një fjalë sot edhe nesër e shes. Nuk i shkoj tjetri në zyrë, i shtrëngoj dorën për marrëveshje dhe kur më jep porosi partia, dal dhe e kthej. Ishi në zyrën time me dëshmitar që sigurisht që do t'i nxjerrë. Bëm një marrëveshje në bisedë dhe ju tham, ju presin tani draftin. Kur vajtën të bënin draftin, ju kishte ardhur urdhri i partisë. Do dalim të shajmë Lalierin se po na merr kopshin botani. Kush po ja merr kopshin botani? Më i marr se ç'është sot, që është pronë askujt dhe që është një landfill plerash, i mbuluar nga ferra. Ç'a mund të marrësh më shumë? Më i marr se ç'është sot. E vetëm gjë që mund të bëjmë është ta bëjmë më mirë. Po më keq nuk e bën dot njerëz si ç'është sot. PD-ja ja mori gjysmën, ja bëri asfalt dhe beton. Ndërkohë, mënyri mori 5000 lekë shatanuese dhe tenderin e rojes dhe për këtë mblet senata. I pezulluar nuk ka asnjë problem tjetër. Ata që duan të bëjnë shkencë dhe që nuk janë matrapazët e bandës së mënyrit dhe që duan realisht, jo vetëm që do kenë akses, po ne jemi duke i prit. Ata shtrënguan dorën dhe thanë, "Ky është i fat i madh, se ku vë dorë bashkia ndryshon." Pastaj në vend që të na sillin marrveshje, na sollën fletrufen e sigurisht të inskenuar me seli partie. Për gjithë ata që duan të bëjnë shkencë, i mirëpres, rektori i përket të kaluarës. Është pjesë e një skeme korruptive që u vërtetua dhe me tenderin e parë të rojeve, se prandaj plasi sherri, nuk plasi për shkencë, po plasi sherri mes tyre për rojet. Dhe do të vazhdoj ta mbylli këto pak muaj që i ka ngelur, prap me tenderin e rojeve të botanikut. Ta harroj, sa të jemi kryetar bashkie, nuk lejoj zgëqje në këtë qytet.